Arde, ti dhe gjallë. Fjesta ardë, as me thua, qfar dhurata me lësje mua. Fjesta qesë, e me thot, ty kam gjithë dhurata plot. Hapi duar, thë një nglush, plot me fruta do t'i nglush. Mol darë, thë një ngrush. Bravo, shumë bukur e ke mësuar dhe e ke recituar. Do na tregosh ti cilën e ke mësuar për këtë mëngjes? Pa. Hajde ta dëgjoj. Je a ojt, gjithësja ime, jeta jote, lukoptime. Dokte mi sova prole, ke grime, bëhem trime. Ja ku jemi në emisionin e mëngjesit ditë e re, që ndrojmë në pjesën e dytë të emisionit të mëngjesit, duke vazhduar tashmë dhe me temën dhe tëftuarit e ditës. Kopshtja Rushi Pup, pak ditë më parë, u pasurua me titullin e ri nga Instituti i për arsim në Maltëzi, kopshti ekologjik, por edhe më shumë suksese dhe aktivitete që kanë pasur këtë periudh, ku do të na flasë këtë mëngjes drejtoresha e këtij kopshti, Lindita Lika, por edhe duke mos munguar edhe disa nxënës të këtij kopshti. Mirë mëngjesi dhe faleminderit që jeni sot me neve. Faleminderit me ftesë. Mirë mëngjesi, voglusha, shumë të bukur jeni edhe dukeni këtë mëngjes. Sa do na tregoni se si quheni? La. Si quheni? Vera Gojala. Po ti? Ani Mavriqi. Bravi, jeni shumë të bukur dhe shumë të mirë. Nësu se na tregoni pak edhim ashtu si që dhe e filova dhe tregova që kë muaj që lam pas ka qeni sukses shumë për kopshtin e Rushi Pup. Si erdi deri tek kë emrim nga kë institucion? Po, ne me të vërtet jemi ndjerë shumë të lumtur kur kemi fitu mailin nga institucioni arsimor i Malit të Zi dhe jena shpërblu me një titull të ri kopshte ekologjik Rushi Pup. Në parlamentin e Malit të Zi janë bërë ndarja e këtyre dhuratave ku kemi fituar flamurin e gjelbërt dhe ka marrë pjesë edhe disa shkolla. Me të vërtetë jemi ndjerë shumë krenar, sidomos kur kanë emërtuar kopshin ton edhe vendin ton. Ne në fakt ky proces ka zgjat shumë. Institucioni arsimor i Malit të Zi ka përcjell aktivitetet tona të shpeshta. Kanë qenë disa herë, kanë përcjell aktivitetet tona dhe në bashkëpunim me ta, falë sugjerimeve të tyre, ne kemi arritur edhe deri të fitojmë një titull kopshti ekologjik që ne me të vërtet ndihemi dhe kemi nderë që e kemi fituar këtë titull. Nxënësit do të fillojnë tashmë, do të na bëjnë edhe një vizatim. Këtu në studion e televizionit të UTA kanë dëshirë për të ilustruar dhe vizatuar diçka çfarë kanë ato dëshirë. Do filloni tani sepse ne ju kemi vendosur edhe disa ngjyrna për të vizatuar atë çfarë ju keni dëshirë. Vera Kiçi, më vizatu? Edhe hani. Hajde. Që mund t'i merë një ngjyra dhe të vizatoni. Dhe pastaj, pas pak, do të shohim se si ju keni vizatuar. Përveç këtij titulli, është mjaft i rëndësishëm për këtë kopshtin tuaj, e dim që keni pasur edhe mjaft aktivitete këtë muaj. Njëri ndër to ishte edhe që na la përshtypje dhe shumë interesant dita botërore e gjyshërve. Tash shumë vite që jeni në funksion, ju gjithmonë e bëni këtë ditë dhe festoni, nëse mund të them kështu, por kësaj radhe në një mënyrë unike dhe shumë të bukur. Nëse mund të na tregoni si e organizuat. Faleminderit tek zona si ju ka lanë përshtypje të bukura. Ne ditën e gjyshërve, në fakt është dita e moshuarve, por ne festojmë ditën e gjyshërve në kopsht. Festohet mbase është bërë edhe tradicionale, festohet me vite me radh. Duke marrë parasysh që gjyshërit në jetën e fëmijëve është një pjesë shumë e rëndësishme.
dhe derisa këto projekte dhe këto aktivitete të cilat ka qenë të shumëta që i kemi përkushtuar gjyshërit, na kanë napë dhe na kanë falë shumë emocione. Gjyshërit fëmijëve i falim shumë dashuri, ngrohtësi, përgdhelje edhe llastime, a ishe gjyshërit kanë të drejt, e kanë këtë drejt, po, ndërsa më duket se fëmijët gjyshëve i falin ja zgjasin jetën, se e kam pasë sa gëzohen gjyshërit edhe sa të afërt janë. Gjithsesi kjo na bën neve një ndër motivet më të forta që na shtyn që çdo vit të realizohet kjo aktivitet është që ne duhet si vend të jemi krenar se me vërtet i ruam këto vlerat tradicionale, marrëdhëniet e bukura familjare. Patjetër dhe sado pak edhe fëmijët i vejdisom dhe i mësom në këtë moshën e vogël që duhet pa. Të jemi sa më afër me të afërmit dhe këto gjyshërit tanë. E vërtet, edhe është një ndërvlerë që ne duhet edhe në të ardhmen të ruajnë. Pa tjetër, e dim që i ftuat kësaj radhe, i ftuat në oborrin e kopshtit tuaj dhe pam që organizuat edhe disa lodra se niprit me ngjysha të luajnë së bashku. Si u ndjen ato, cilat ishin ato përshtypje të gjyshërve? O, lumturia atyre ka qenë pa fund knejtësia. A, pranuan ftesën me njëherë? Pa, me njëherë të gjithë gjyshërit ka i marrë pjesë, fëmijët po ashtu janë gëzuar pa masë, me të vërtet ka qenë një emocion i bukur për të gjithë ne. Përveç këtij aktiviteti, keni pasur edhe disa shëtitje. Ku morët pjesë dhe sa ishtë kjo vështirë për juve? Ne kemi pasur edhe para 2-3 ditëve, kemi qenë në etnokatun Brezna. Ajo ka qenë, kemi shënuar javën e fëmijëve. Dhe në bashkëpunim me kopshet e tjera, kopshet private, bashkë me kopshin Montessori, ku edhe ato na ka ftu, dhe me kopshin Svetionik, pra kemi bërë një ekskurzion një ditor. Sa është rëndësishme kjo për fëmijë, këto aktivitete dhe këto organizime që ju gjithherë i bëni dhe mundoheni t'i bëni çdoherë më ndryshe? Udhëtimet janë shumë të rëndësishme për arsye se fëmijët pasurohen me kujtesa, dhe më thanë kujtimet janë ato të cilat neve na pasuron dhe ka një fëmija një bagazh më të pasur. Po ashtu ne këto aktivitetet janë të rëndësishme, ne gjithmonë kalom nga fakti që fëmija nuk qëndron në kopsht, por fëmija jeton jetën në kopsht. Pra në çdo cep, në çdo pjesë të kopshtit, qoftë i korridor, në oborrin e shkollës, në klasë, pra është shumë një kohë e gjatë që fëmija rrinë në kopsht. Pra ndaj ai duhet të jetoj jetën në kopsht. Dhe në qose ne mendojmë që të jetoj një jetë sa më të mirë, sa më të pasur, duhet të përfshirë në aktivitetet të ndryshme. Ashtu si ju ndoshta si shkoni me edhe ne kalom në punë, një kohë të gjatë dhe kemi dëshirë me një kolegë të shkojmë të pimë një kafe ose domethënë nuk është vetëm jeta. Edhe fëmijët e kanë atë të tyre. Nuk është vetëm jeta në kopshtet të aktivitetet, por janë shumë të rëndësishme, më të rëndësishme ato jashtë kopshtit. Sa është i rëndësishëm bashkëpunimi me kopshtet dhe me nxënësit të tjerë me të kopshteve të tjera? Po, është shumë e rëndësishme për arsye se ato, për shembull, nëse ne kësaj radhe kemi shkuar, fëmijët flasin gjuhën malazeze, ishë interesante se sa fëmijët me njëherë kanë komunikimin, me njëherë lujnë me të tjerë, të shoqënohen, mësojnë emrat e shokëve të tjerë dhe është me të vërtet një pasuri se sa komunikon me bashkëmoshatarë. E dim që muajt tashmë në vijim që janë të dimrit për kopshtet dhe për të gjithë të tjerët janë ato pak më të vështirë, sepse aktivitetet që janë të planifikuara nuk munden edhe shumë që të organizohen edhe në ambjente të hapura. Por kopshti juaj, cili është ai plan program që ju a keni organizuar dhe mendoni që të bëni gjatë këtyre muajve? Aktivitetet po ashtu kemi qenë të ndryshme, me qenë se ne me të vërtetë
punom të 17 vite edhe këto aktivitete janë bar si tradicionale dhe thjesht për të arritur një nivel ku kemi arritur tani, me të vërtet duhet një proces. Dhe nuk mundeni me një herë, me duhet një proces derisa edhe fëmijët, edhe ju si institucion filloni që t'i përshtateni sa më tepër këtyre aktiviteteve. Ne gjithsesi do të vazhdojmë me aktivitete ekologjike, meqense një ndër qëllimet tona kryesore është që fëmijët t'i edukojmë dhe t'i mësojmë se si të ruajmë mjedisin përreth tyre dhe që të jenë sa më tepër të duan natyrën edhe të kujdesin për natyrën. Po ashtu gjatë muajit nëntor do të kemi ftesë nga kopshti Osmjek, ajo po ashtu tradicionalisht feston vjeshta art, manifestimi i saj thirret vjeshta art dhe aty do të jemi me prej gjërave të recikluara do të bëjmë elemente, do të prezantojmë vjeshtën dhe do të krijojmë diçka nga vjeshta dhe do të jemi në Tivar, po ashtu është një manifestim pjesë Mondo Zvezda, aty do të marrim pjesë me vallëzimet, si kemi me një qershor, do të përsërisim ato vallëzimet siç rritena me vallëzim si kena të manifestimit rritemi me vallëzim. Po, keni filluar dhe bëni përgatitje dhe gjëra të reja në kopshtin e Rushi Pu me nxënësit? Me nxënësit këto do të jenë më disa surprize gjatë vitit muajit dhjetor, do të kemi disa aktivitete të reja dhe këto janë këto aktivitete. Festivali Rritemi me Vallëzim, ashtu si që dhe në Acekut, që keni marrë pjesë edhe herve të tjera, ju keni fituar edhe një farë lloj licence në këtë pjesë. Si ishte kjo për juve? Çfarë ndjesie? Po ashtu jemi gëzuar kur përsëri edhe këtë vit do të marrim pjesë në manifestimin Rritemi me Vallëzim. Është viti 14 vite që marrim pjesë dhe me të vërtet është një manifestim jashtëzakonisht i bukur. Është një përjetim shumë i fort edhe nga fëmijët, edhe nga prindërit, meqense janë të përfshirë të gjithë. Bëhet fjalë për 12 pikë muzikore, fëmijët nga vende të ndryshme vallëzojnë njëjtin vallëzim. Dhe kjo është diçka e veçantë. Ne vallëzimet koreografi i cili është nga Beogradi, na mëson koreografit dhe mësuesit mësojnë fëmijët. Na tregoni si është një ditë me nxënësit në kopshtin e Rushi Pu, si filloni nga mëngjesi dhe si e vazhdoni? Fillimi jonë është ashtu që fëmijët presin një ditë tjetër derisa mblidhen të gjithë, aty bajnë biseda të vogla, fillon mëngjesi, e kry mëngjesin, edhe fillon pasi aktivitetet të ndryshme. Zakonisht, kena edhe aktivitete grupit, ku të gjithë i kemi përmbledh, por në shumicën e rasteve më tepër ato ndahen në qendra, si pas interesimit edhe si pas dëshire se që ka në qedhë. Ajo është më rëndësishme dhe ti bashkan gjiten njëri tjetrit dhe ta kalojnë kohën sa më mirë dhe më bukur. Po. Ne jemi duke i parë që këto janë drejt përfundimit të vizatimeve dhe pikturave që këto kanë bërë. Do me tregoni se çfarë keni pikturuar? Apo jeni ende në përfundim? A mund t'i shohim pikturat e juaja? Hani, a ke qef zimër? Kalëse që ke vizatu i kalëzen? Kam vizatu më dhe. Kamerën, drita, televizën. Hajde këtu ke unë dhe t'ja tregom nga kamera. Hajde së bashku t'ja tregojnë. Na tregoj çfarë ke vizatuar. Lule, halë se kam ba mërën se i bujqev. Drita, derën. Këtë që isha të? Shumë bukur. Unë do të amaj, do më dhërosh mua këtë vizatim që të mbajon këtu në studio? Faleminderit. Hajde me tregoa dhe ti se çfarë ke vizatuar. Hajde ullu këtu ka une. Me trego çfarë ke vizatuar, ta sjellim këtu nga shikuesit. Televizion, mollat, tavolinën. Po këto çfarë janë këta këtu poshtë? Susen.
Tavolinën. Bravo, shumë bukur. A do ma të ndodorosh edhe ti ta mbaj këtë vizatim këtu në studio? Dilula. Shumë bukur. Shumë bukur. Faleminderit që ishit pjesë e emisionit të mëngjesit. Ne u kënaqëm shumë dhe vizatuan shumë bukur dhe faleminderit edhe juve. E kënaqësia ishte edhe nga ana nesh. Faleminderit. Faleminderit. Shikues të Radio Televizionit Teuta, me ne këtu po e përmbyllim edhe emisionin e mëngjesit me këto dy voglush dhe ne faleminderit edhe një herë që ndruat me neve. Miru pafshim. Miru pafshim.